Përshëndetje. Përshëndetje. Edhe ju jeni maturant. Si quheni? Unë jam maturant, quhem Xhevair Aruça. Kam 2 vite që zhvilloj këtu, domethënë, shkollën e mesme tek Vitrina dhe kemi shumë kohë që presim këtë lajm pasi na u ka thënë më përpara që do shkojmë, por sot ishte surpriza më e madhe për ne. Edhe pse ishim pak veta, më beso, unë kam emocionin të gjithë atyre bashkë, sepse ishte diçka e madhe. Ne jemi shumë të lumtur, gjithashtu falenderojmë të gjithë organizatorët pa përjashtim për këtë ëndër të bërë realitet, sepse ne jemi ata që mund të jemi të parë që do shkojmë. Pastaj, siç thuan, gjërat e para s'harrojnë lehtë. Edhe është kënaqësi e madhe dhe nder për ne që u mësua ky organizim kaq i përkryer. Është fat vërtet, sepse ndërsa maturantët e tjerë edhe një mbrëmje të vetme nuk ja sponsorizon dikush, juve keni edhe udhtimin dhe do shihni vende të bukura dhe do argëtoheni dhe do keni një mbrëmje të parushme. Pa dyshim që kjo është, si që thash, një ëndër e madhe për të gjithë ne. Pasi jo vetëm Turqi, po do vizitojmë edhe shumë shtetet e tjera dhe do jetë një arritje, një hapësirë, një horizont më i madh për ne. Do kemi njohje më të mëdha dhe sigurisht të gjithmonë një falendrim shumë të veçantë për organizatorët e kësaj. Suksese të mëtejshme dhe faleminderit. Faleminderit.